dëshiroj të sjell një mesazh kësaj aleance nëpërmjet së saj të gjithë qytetarëve të Elbasanit. Në rast se do të kishim zgjedhje në Shqipëri, aleanca jon politike, por jo vetëm aleanca jon politike, aleanca jon me qytetarin e thjesht fiton zgjedhje. Kjo i ka bërë këta që të hynë në këtë rrugë të gabuar dhe koçojnë vendin në vllavrasje. Kjo aleancë që krijohet sot në Elbasan, por që krijohet njëkohësisht në të gjithë Shqipërinë, në çdo qytet të Shqipërisë, në 61 bashki të Shqipërisë, ka një mision të qartë dhe të prerë. Demokracia shqiptare është në rrezik. Sigurisht ky vend ka sakrifikuar shumë për demokracinë. Risto, Demiri, Skënderi, Ismaili, dhjetra dhe qindra të tjerë kanë lënë dhe jetën dhe kockat për demokracinë. Prandaj ne jemi sot këtu për të mbrojtur atë që fituam në 1990, mbas kaq vitesh burgosje, sakrifica dhe idealime në vendin tonë. Por unë mendoj që kjo aleancë e krijuar sot në Elbasan duhet të ketë një agjendë të qartë dhe objektiva të qartë. Jo vetëm thjesht sensibilizim, jo vetëm thjesht mesazhe të qarta kundërshtarëve të demokracisë dhe të lirisë në Shqipëri. Por ne kemi dy evente. Dy evenimente. Është data 26, kur Kryeministri Rama drejtohet në Elbasan për të bërë takimin elektoral të Ramës. Ne duhet jemi të gjithë atje në bradhashesh dhe t'i themi më qartë se kur, se ky qytet nuk të do, ky vend nuk të do, dhe nuk ka burr që mund na kthej ne nga rruga jonë. Jemi më të qartë se kur. Nga ana tjetër vjen data 30. Ka shumë zëra që thonë dhe parashikojnë Kasandrën. Do me thëmë, do të ketë luftë civile, do të ketë vllavrasje e tjera. Një jetë do të them qartësisht dhe prerë. Personalisht, me gjithë miqtë e mi, por jam i bindur kjo është qëndrimi i fort i Partisë Demokratike dhe Aleatëve të saj, ne nuk do të lejojmë zgjedhje në 30 qershor. Ka vllavrasje, ka luftë civile, le të ketë. Pa tjetër që le të ketë. Ne nuk kthehemi mbrapa, sepse nuk do të bëjmë më gabimin që bën gjyshëri tan 44. Dhe të ngelemi peng për 50 vjetë tjera. Historianë, historia, le të shkruajmë më mbrapa. Dhe thotë, kishin të drejtë këta, ose kishin të drejtë këta. Ne nuk do merremi me post ngjarje, ne do merremi me ngjarje. Në qoftë se demokracia rrëzohet, rrezikohet, liria rrezikohet në të vend, dhe do trupat tanë për ta mbrojtur, jemi gati. Ky është mesazhi që duhet përcjell kjo trupë sot. Ky është mesazhi që do të përcjell aleanca për qytetarin, aleanca me qytetarin në mbrojtjen e lirisë dhe demokracisë. Dhe le ta dëgjojë ajo godinë atje, le ta dëgjojë ajo godinë atje, le ta dëgjojë në Tiranë. Ky është vendimi i qartë. Besoj që do të kemi një deklaratë në fund kësaj, e cili do të përcjell mesazhe tepër të qarta. Nuk jemi këtu se po luajmë politikisht. Jo. Është shumë e madhe kjo që po bëhet. Rrezikohet demokracia dhe liria. Dhe ne kemi dy rrugë. O do të na shtypin në punën tona, në bizneset tona, do të na pengojnë lirinë e fjalës e tjera, ose do të ikin nga ky vend. Unë personalisht kam zgjedhur të jetoj në këtë vend, derisa kam zgjedhur të jetoj në këtë vend, derisa kam luftuar kaq kohë për lirinë dhe demokracinë, do të luftoj përsëri dhe të radhë me gjithë fuqinë e shpirtit. Dhe këtë ftoj të gjithë ne që jemi këta tavolinë këtu, në këtë rrugë të rrëmullakët, që ju apërcjellim këtë mesazh gjithë qytetarëve të Elbasanit. Ju faleminderit.